për familjet në nevoj, për të mbajtur kilovatin e tyre, 7 lek, dërkoj që pjesa tjetër e paguan 9.5 lek. Dhe sot kilovatin në treg, qeveria, shteti, strukturat për kaca, e blen 61 lek. Ndryshë nga sa deklaroj Kryeministri Ministri Edi Rama të dhëna zyrtare të përpunuar nga televizioni Skan, tregojnë se të shmimet e importit për një kilovator janë shumë herë më të ulta, referuar të dhënave të publikuar nga Veto, Shee Group dhe Korporata Elektroenergjitike Shqiptare. Energjia importuar ka kushtuar më shtrend në muaj nëntor të vitit 2021, ku mesatarisht u pagua 295.04 euro për megavator, apo 29.5 euro për kilovator, ose rreth 36 lek, një vlerë thuaj se 25% më pak nga shifrat e Krye Ministrit, por ndërkoj që prej muaj të djetor të shmimi mesatar me të cilin është blerë energjia nga importi, ka ardhur në rënje, ku për djetorin dhe janarin ishte rreth 24 euro për kilovator, apo rreth 30 lek, ndërko që shkur të shënoj një rënje edhe më të fort, dhe me satarisht energjia u bleme një të shmim për 204.5 euro për megavator, apo 20.4 euro për kilovator, që gjithashtu është shumë fish me ullët se 60 lek për kilovator që deklaroj Rama. Ndërka ishtë këto të dhona flasin dhe për tendensën që kanë të shmimet në tregjet ndërkomtare, që duket se janë në rënje dhe jo në rritje. Nga anë vendi vendyën nuk e siguron 100% e energjisë të nevojshme nga importi, pasi pjesa më e madhe e nevojave, bullohet nga prodhimi i hidrocentraleve publik të kaskadës e lumit rin, si dhe të hidrocentraleve private dhe kontensionare. Ndërkoj që referuar vendimit të entit regulator të energjisë, për vitin 2022, qeveria shqiptare do e blej energjin nga prodhuesit me përparsit e energjisë elektrike me 8.56 lek për kilovator, ndërkoj që për vitin 2021, Ky çmim ishte edhe më i ulët, e më konkretisht 7.44 lek për kilovator.